Kuptohet mirë të dashur që pasionet njerëzore janë nga më të ndryshme dhe mjaft të larmishme, ashtu sikur se janë edhe shijet artistike. Për shembull, shumë prej nesh duan artin modern, ndërkohë që shumë të tjerë janë fanatik dhe nuk heqin asnjëherë dorë nga klasikja. Siç janë për shembull dy shekspirianë tan, të cilët tani do të na çojnë në një gjendje dhe atmosferë tjetër, do të na çojnë në një shekull tjetër. Kuptohet që ata do të kërkojnë dhe bashkëpunimin e spektatorëve në sallë që do të bëhen tani protagonistë në skenën tonë. Ftoj shekspirianët. Do të vijon. Si? Do të vijon. Ju? Po. Do luani me ne vet ju zonja Topalli? Po. Pse sa mushisinin? Jo se... Un kur kam kanë e vogël që s'kam lujt, mor. Po, po. Un kam lujt femnat më të bukra të kësaj botë. Po, po. Kam lujt Desdemonën. Jo. Kam lujt Gjuljetën. Vërte. Kam lujt Ufelin. Ufelin. Kam lujt edhe Utelon e kam lujt. Edhe Utelon. Shumë mirë. Zonja Ufeli. Tani, së fund mi qëfar po luani? Unë tani luj, luj menë që tanë deputet e parlamentit. Ha. Qa me luj tanë? Zonja Topalli, keni ngatruar shfaqje, kjo është shfaqje tjetër, më kupton? Është teatër tjetër, na vjen keq, na vjen keq, nuk mund t'ju marim, na vjen keq. Ashtu, e? Po, na vjen keq. Nuk keni faj ju, faj ka Sali Berisha që s'ju ka përzhelesh me ju qitja. Po, që më cilisim këna mori vesh, një minuta, që se... Po se nuk u sqeru... Kush ishte kjo? Kjo është spikerja e parlamentit. Nuk e njeh. Ka pas dalë televizor, tani del më rrallë, po është, duhet në qarënësi e ka. Atere, mirë mbrëma. Si shojnë të gjithë me frikë. Atere. Sot për ju, bashk me ju, me disa nga ju, dalozim Antonio dhe Kleopatra. Kush ishte kjo? Kjo është spikerja e parlamentit, që rëndësi e ka atë? Ne çfarë do luajmë ne? Ashtu, tashi, Antonio dhe Kleopatra, e dikush janë? Po, Antonio ishte një komandant romak, i cili ra në dashuri me mbretëreshën e Nilit në përk me mbretëreshën Kleopatra. Po, po. Ashtu. Ne dhe disa të tjerë do luajmë shokët e Antonios. Pra, neve jemi Erosi, Skari, Variu dhe Pompeu. Urdo? Kupton? Kuptova. Kuptova. Tashti, na duen një 2-3 shok, një 2-3 shok, ku zovi? Pa, pa. Po, po. Do vini të dy. Ajde, urdoni, urdoni. Faleminderit, faleminderit. Një duen lukitje. Ka dëshirë të vinë një tjetër? Do vinë njëri tjetër? Jo, faleminderit, shumë bukur. Atere, letë një jemi. Afroni ju, lutem, afroni këtu në qëndër. Po, si qëheni? Tonin. Tonin, Tonin, ti do jesh Pompeu. Kush jeni juve? Pompeu, bravo. Juve do jeni Variu. Variu. Variu, shumë bukur, interesant. Një sekund, ta bëjmë personaj. Asuri, mos të vis. Po, Variu ka pasur mustache. Pa, një duart rokitje? Ndo shta dhe një duart rokitje tjetër se u bë simpatik djali? Shumë mirë. Faleminderit. Atere, do shpjegoj pak situatën. Po. Pompeu, Variu, ju lutem, do shpjegoj pak situatën. Atere, ne jemi 4 shokët e Antonios. Po. Antonio ka shkuar të bëjë dashuri me Kleopatrën. Po. Ja ka varur luftës fare. Po. Dhe ne po e presim tek galera. E dini që është galera? No. Asë mund se di, s'ka rëndësi. Galera është një varkë, thonë që është një varkë që rrimbi lumë. Ajo është, ajo. Dhe ne, edhe ne ja kemi varur luftës fare dhe jemi bërë tap. Do lozim njerës të bërë tap. A mund të bëni njëherë se si jeni tap ju, normalisht? Atere, më falj, keni qëndo njërë tap? Shumë, vërtet, ja interesante. Ky zotëria pas ka eksperiencë për rolin, kjo është gjemë mirë, shumë bukur atere. Ky është teksti juaj, urdhoni dhe mikrofonin. Edhe ky është teksti juaj. Shumë bukur. Nuk ime dhe dhue, mos më bëjmë e rakë për zotin, ti ishe tap. Po, një pyetje ju lutem, dini Shqip? Po. Pa, shumë mirë, atere interesante, shumë bukur. Po, e, se qa më mungon, diçka? Më mungon... O, a jemi në lumë? Po. Pra duhet një bretkoc? Një bretkoc? Po, një bretkoc. Da që një bretkoc, pete shpejt. Po, një bretkoc. Pak me rritëm, kam bler bileta këta. Një bretkoc, që i kanë gjithë zhapikër. Hajde. Një duhet rukitje.
Si jeni? Mirë, më falni sekond, si jeni? Mirë, falni. Shumë bukur, le të njemi pak më mirë së bashku. Keni skuqur ndonjë nervez? Shumë bukur, faleminderit, interesante. Shumë bukur. Atëre, unë këtu do rish si Bretkos. Shumë mirë. Dhe do bësh her pas here kuak. Bërtit pak, bërtit. Këta kam bërë bilet për ta parë ne. Kuak. Interesante. Filluajmë. Pompeu është ky. Tepi për shëndetin e Antonit. Tapim për shëndetin e Antonit. Jemi tap. Tapim për shëndetin e Antonit. Bravo. E ndjeni në breg, Pompeu? Të kam gjetur... Mos i hynë tekst, të ka akumë tekst. Po, ja ta mbaroj tekstin. Je shumë mirë. Po të ndëgjosh mua, lëri mustaqet, se je interesant. Të tia zotohem t'i pi une. Shumë mirë. Po. Unë e pi shumë. E pa pse i ra shkurt. Unë e pi shumë të i ra shkurt. Nuk e ke në tekst, më vjen keq, ju lutem. Unë pi shumë. Arraj tekstin. Ja ku i ke përpara, e mbuq sa të mos duket gota fare, të lutem. E mbush sabës të gutët goda fare. Shumë bukur, interesante, kjo që ka tapë këtë djali, shumë bukur, interesante, po. Sikur të ishte gjithë bota tapë. Shumë bukur, tasi, do shtoj mirë a thanë, varka po fillon të lëkundet. Po, ne shkajmë këshu, dëmi. Po, përvec se jemi tapë. Shkajmë këshu. Të lutem, variu, kape Pompeu në këtu. Po. Mrekulli! Po, kapit lutem kolik? Po, vërtitet varka. Interesante? Po. Masakër, vazhdojmë, një duar të kitje! Bravo! Po pimi në bot top. Nga dalë, po vjenë që sarë, mos pise në mbyti. Më falë, një lutem, ju kërkojnë djesë. O shok. Urdo. Bretkosa nuk qesh. Nuk qesh. Bretkosa bën vetëm kuak-kuak. Kuak-kuak. Hajde, lutem. Kuak-kuak. Shumë bukur, interesante. Edhe njërë. Kuak-kuak. Vazhdoj. Me ritëm. Dhe fjale, roftë qeveria. Roftë qeveria? Kuepe. Fillon me qef. Ju lutem, pak seriozitet. Ju lutem. Po bëjmë teatr këtu. Ju lutem. Është dy fjalë. Roft qesari. Ta mbaj unë? E gishta? Please. Dy fjalë. Megulli. Roft qesari. Roft qeveria. Shumë bukur. Ju lutem dhe njerë, ju lutem pak seriozitet. Teatri nuk është i politizuar, ju lutem. Mirë, dakor, tashi do të këndojmë të katërt këto vargje tu. Do të recitojmë më sakt. Gati, një, dy, tre. E jam bret i verës vet. Baka mbuq me sytës bet, nere ti do mbysim halin, e me rrush do njësim balin, mbushës brasa e një gjallë, bota e nga dhe vërdalë. Pa, mregulli. Falem derit, ishtë ti mretë mushë. Falem derit, mirë tafsë. Falem derit, o shok, mustaqët. Falem derit. Po kë kushës? Apo. Hej. Je aktor shumë i mirë. Po. Herës tjetër kemi ndërmend të të japim një rol tjetër. Shumë bukur. Shumë bukur. Le të njihemi pak më mirë me djalin, ta pyesim për emrin, ditë ku që zhvez. Po. Interesante, shumë bukur. Duart Lukitje. Faleminderit. Dhe fjalë. Kush ishte ajo që parë? Ajo ishte... Oh.